Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar është krijuar pranë Këshillit të Ministrave për të organizuar, drejtuar si dhe kontrolluar masat për ruajtjen, klasifikimin dhe administrimin e informacionit të klasifikuar. Drejtori i saj emërohet nga Kryeministri. Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar, DSIK, është krijuar pranë Këshillit të Ministrave për të organizuar, drejtuar dhe kontrolluar masat për ruajtjen, klasifikimin dhe administrimin e informacionit të klasifikuar. Drejtori i saj emërohet nga Kryeministri. DSIK ka këto detyra: harton politika, programe dhe procedura për sigurimin e informacionit të klasifikuar dhe kontrollon zbatimin e tyre prej institucioneve. U rekomandon drejtuesve të institucioneve marrjen e masave të shpejta dhe të përshtatshme për korrigjimin e shkeljeve të vërejtura. Mbikëqyrë rregullat e sigurimit fizik, ushtarak dhe elektronik të informacionit të klasifikuar, si dhe të anës teknike të marrjes, përpunimit, administrimit dhe arkivimit të tyre. Harton procedura për parimet e klasifikimit dhe të shenjëzimit, trajnimit dhe edukimit profesional, dhe harton udhëzime për klasifikimin dhe deklasifikimin. Kryen rishikimin e programeve të secilit institucion, kërkon raporte nga këto institucione dhe bashkëpunon për përmbushjen e përgjegjësive. Bën certifikimin e personelit i cili do të administrojë informacionin e klasifikuar. Informon të paktën një herë në 6 muaj kryeministrin për çështjet e mësipërme. I propozon Këshillit të Ministrave akte në ligjore për çështje të cilat lidhen me ruajtjen e informacionit të klasifikuar. Shqyrton kërkesa për autoritet klasifikues nga institucione që nuk e kanë atë, dhe nëse është e përshtatshme, ia propozon për miratim kryeministrit.